Opa. Opa, iată. Aha, Vazoia. Mai da. O mai mă. Pa, pa, mai mă. Veniți noi. Ia O ce trei mă făcea? Nu ce ții. Ce ții te cuptăm? Ce ții te fotografii mie? Cuptova un. Fotografii. 3, 2, 1. Fotografia. Është parfumi jot e gda. Parfumi jot e gla. O, zot që parfumi. E gda, do përshit ti? Do ta njësë ti e pare e gda. Pa. Alo? Vite mari, vite mari poza. E mari poza. Alo? Pa ce duar? Jo, jo. Foto me shpinë si japane. Si barë. Alo? Jo, këtë në të duar. Në duar në të Kadir. Ju pëlqen, vazhdoni. Kadir. Nuk dia të gjohen. Egla. Vazhdoni foton. Kadir, nuk të gjohen. Jam të gjohen. Foto shumë e bukur, dash. Foto shumë e bukur. E di, se nuk është nga foto e kuptoj, është shumë. Kina të gjurojnë në tërë, në qopë të gjurojnë, duha të të tërë, që pa duha të të tërë, në i të bukur. Vazhdo një foto, vazhdo një foto, jepi. Atërë, këtë apoj të gjithë, të gjithë, të gjithë, në mund të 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 gjithë, ne jasë jemi të një të gjithë, Ma të përmë shumë të falla, bravo, bravo të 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 gjitha të ne e të qau. Ti të përgja jo dhe me e madhe. Në shumë bërë. Bravo. Të gjitha të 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 gjithë të të një të një të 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 Bravo, foto ishte... Bazo të qitë, na? Edhe në pitë... Sa mbi karakterin e tyta, karakterin e treta, më të pitëm, direk. Dhe që bubu të jo. Kja po të të... Mirë. Well, mirë jam në djekë. Ai de venit cu altă fiecare. Da, pe acel meu fost este... Este ok. Emoționută, emoționută ideea. Și da, zice că e iu, e... E pus în vers în zile. Păi e de inspectat în zbucul și știi, păi... Până așa în alte... E de mi fost a zis, e de mi valga. Pute de sunt bucul, sunt bucul Gibraltar. A qaj foto ishte, a qaj foto ishte, qaj foto e gla, super foto, super foto. Se bëjmë në një direkt tjetër. Fantastike. Që qyrë që e bëm. Qaj foto. Që në gjyre është kjo? Kjo? Super foto. Një e nga me i foto në më të nërë. Po është artiste? Për e të dalu në i foto tjetër? Hajde, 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 hajde. Hajde. Ciao, yoga! Ciao, yoga! Ciao, yoga! Ciao, yoga! Ciao, yoga! Ciao, yoga! A bus! Atere!
Kjo është e bërë. Ska nevoj, është bukur. Jo, e mbyllë, e mbyllë. Bravo. Francesca e kape për të tjene. Sara, halo ma. As një të rënda fils, ma bende. Kushe ka device-in? Graciano, vetëm device-in.